Jemi rikthyer në studio, ku e kom këtu afër Sokolin. Sokol. Respekt me lutje. Faleminderit shumë që jeni dhe edhe zgjidhni ku në mundësi tregona kush janë këta bukurosh edhe këta bukurosh. Këta janë kosovar, janë lautarët e rinj të trojeve etnike, është një klasë që ka themeluar në Klin Leonid Shllaku, i cili është mësuesi i tyre, më herët ka qenë nxënës në shkollën e lahutës bashkë me mua në klasë, është muzician me profesion. Sot do të performojnë me lahut, njëkohësisht sot do të promovojmë një këngë të cilën e kemi punuar enkas për 28 nëntor. Kënga titullohet Klith një shqipe dy krenare. Është një tekst që kam shkruar unë, do ta interpretoj Leonidi në shoqëri me nxënësit dhe i kushtohet familjes legjendare të Ademi Asharit. Leonid, ku gjete këtë vullnet me mësu lahutën, sepse dikush tjetër kishë mujtë me thonë, hajde, nai gitare ose diçka e till, po lahutën? Me të thonë drejten, unë ju bi gjitha vejlev, gitare, kështu, po lahuta pa të metë munges në popin tonë, edhe pësë është pasurie jona, e nuk ban me lanë mazdore, kështu që mendime në Sokolit, po mundona me trashiguna për breza, edhe me këta bukroshe që i kam këtu pranë me. O shështirë me mësu si instrument? Apo jenë ato vargjit në shta që jenë shumë të gjata edhe që kanë histori më rapa? Po, vargjit janë të gjata, po jo, nuk ka, nëse e dënë diqka, vështirë nuk është asë njëherë. Të na mungon pak prekrahja, motivimi, po të këta në zonë të temi jo, asë njëherë. Do të të je profesorin këtë rast? Këtë rast, po. Këtë rast profesori. Po, në zonë sa të jenë mirë në mësimit e të ere, kanë perfekcionu? Tanë është ora 13 që kemi mojtë zvashku, mirë. Po shkojnë gjithë shkasti pas planit, komplet në tregullë. Super. Atëhere, po i lojmë edhe lautarët le të performojnë këngën, është dikurës, është shkrujtu nga te, a? Po, është një tekst që kam shkruar unë më heret, para disa vitesh. Kemi provuar disa herë të anëzirim në lahut dhe si duke të sot e ka pas datlingjen. Datlingjen. Bashk me datlingjen e komandantit legendarë dhe Mjashari. Hajde, po i lojmë na, po largohëm pak, është koha për juve. Me ushtri, o më
se në preka zmarë kur ka nërpa me hi. O, thundra shkaft fort marë o tërbu. O, dhëtu me i resa të tonë me i pushnu. E, po dua me i djek marë me vetë me i shkatru. Kula ton te me ljavrzu. E po masakroni te ton përgjo. E avë ton mor lidh një tër ish një zon. Rët me rone po pullun po du me shti. O, më kështu dha urdhe na i minë lo shojzi. E po s'li dhe në shkabat kur moroj dy kreno. Re, o, gjallë spreken i vënë në të shqipto. Re, sot kemë frim, besa flakë bajo. E ti avë sot kem dejmër në gjak të kastrio. E ti troje to na jombre kur si lësho. I me me sopota i dhe do t'i mbro. I me as në shdukin kur jo është në sharo. Si nas na tut një kurios në brengo. Së një so her t'ket paj nevoj ky dhe. O dhe tonë i lindin besa për me deke. O për me deke mu pjetër su. O dhe me lahutiv konga me navknu. E vajde moja shori paj një trim si zo. Në vasi trimi kur se bën mona. Në ve dhe homza po mërë në lojti. O më shumë i urte i me shëvaj mërë o burzot një. E po në mëndë zotit a i dhe jo betu. O u kula gjovër në skena me në shu. E po kështu morë njës ke ljufta prej sabo. Hitev kodra mole a i dhe tu i ndëgju. E po tri dit marë të lëta e dyne. E te avë një ushtri more. E bashme një zet vetë marë omre.